Një bisht cigareje braktisur nga një nxënës i klasës së tretë në shkollën e mesme industriale Thoma Papapano në Gjirokastër ka shkaktuar djegien e klasës dhe rrezikun e shkrumbimit të gjithë shkollës. Ngjarja ka ndodhur pasditen e sotme, kur dëshmitarë të rastit kanë lajmëruar policinë dhe zjarrfikëset, të cilat kanë shpëtuar mrekullisht pa u bërë shkrumbehi të gjithë godinën trekatëshe. Zjarrfikësit kanë shkuar më njëherë në vend ngjarje nga ku dhan ndihmën e menjëhershme për të mos u përhapur flakët në ambientet e tjera të shkollës. Ndërhyrja në kohë ka shpëtuar klasat e tjera që gjendeshin përbri asaj që u shkrumbuan nga flakët. Sipas shefit të zjarrfikësve në Gjirokastër, Hodo Cani, zjarri nuk është shkaktuar si pasojë ndonjë shkëndije elektrike, pasi siguresat elektrike të godinës kanë qenë të stakuara. Me të marrë sinjalin, ne erdhëm bëm ndërhyrjen e menjëhershme, brenda 5 minuta bëm ndërhyrjen me forcat tona të zjarrfikësve, lokalizuam zjarrin për mos të përhapur në klasat tjera të shkollës, dhe u dogjën tëra pangat edhe këto dollapët që janë në klasë. Drejtues të shkollës së mesme profesionale Thoma Papapano shprehen për një raport jashtë kamerës se nxënësit janë larguar nga shkolla në orën 13:30 minuta me mbarimin e orës së fundit, e bashkë me ta edhe mësuesit e lëndëve teknike si dhe instruktorët. Gjithsej janë ndjekur 15 tavolina, 22 karrike, një dërrase zezë, 3 dollap të mëdhenj, si dhe disa aksesorë të nevojshëm për lëndët mësimore.